Atëherë me Duar Truki Tentuj dhe nën përcjellje të grupit muzikor Dea, Mia Morina dhe Lotrim Zenullau. Mirë se erdhët Mia, mirë se erdhë Lotrim. Se u gjitha. Besoj se... A ka bujrum? Ka bujrum, kafe t'i keni gati, mund t'i përzini, mund t'i pini, kështu që... Shpresoj se ju pëlqen atmosfera jonë këtu në studio. Pa tjetër. Edhe ju të leshikus të ndërum, besoj se më i njihni këto dy faktorat. Nuk dhe themo x faktora, për shkak se jeni bëmo faktor. Këto. Leotrim faktori, edhe Mia faktori, të cilët kanë qenë në ngarën e X Factor, ku kanë qenë më të sukseshmit, pashtu në keni zdrejt ftajrën, në keni përfaqësu neve shqiptarve të Maqedonisë, ashtu si që në ka hije, se u mora kitë, s'ka lidhje. Para se filloj me bisedën, Leotrim edhe Mia, unë do t'i kisha lutë regjisë që t'lidhemi direkt me materialin të cilin e ka pregadit Gen Toska. Edhe sërish këthejemi në studio. Besoj se ju pëlqeu materiali pregaditur nga Gen Toska. Dështë e ju... Në këthy mas. A ju në këthy mas. Nostalgjin. Nostalgjin. Më thuni, si po ju ecën puna pas X faktorit? Ja, ladies first. Gentlemeni më të rëtë dhe. Sin harem une. Sin harem më të rëtë. Mirë, ne kemi përmenë në gjithë intervjist që X Factori nga ka ndryshu jetët tona, foli më shumë profesionalisht, gjithashtu edhe në ata anën aspektin tjetër. Privat, po sidomos në ata anën profesionale, ne më jemi, kanë kalu më 2 vite, dhe në duket si 2 ditë, dhe njerë kërë e kujtoj shumë shpejt, 2 vite, po... 2 vite, po... Mund duket se vjet ishte. Nuk më besot, jo, ishte par vjet, dhe gjatë këtyre 2 ditë, viteve ka ndodhë shumë sende. Unë për vete kam marrë pjesë më njerë pas X Factorit me një festival kënga ime, me këngë nga Briz Mustaraj dhe Tex Pandilaco. Kaloj mirë aty, shkova dhe në gjysë finale. Pastaj, mora në top festin e fundit pjesë, me këngë njësoj nga Tu Production, Brizi, dhe tekstu Rozana Radi, që doli një bala që unë e kam shumë për zemër. Për qëtë? Me sigurëja ju reflektu dhe u përqy dhe të publiku, normal me aktivitetet tjera, duke këndu edhe në për mbramje, edhe kështë. Po ti, Leo? Për veti, unë X Factorin do e kem si më jetësor gjatë gjithë jetës, jo vetëm aspektin profesional, po edhe jetësor, privat. Do me thënë, nga ka ndihmu shumë ajo, për ste për mi, ju bëllë mire njifni verën se kush është si është, e njifni qëfar energjie, qëfar shkollet tjep, nuk ka nevoj, po edhe publiku e njef jasë zakoni shumë. Sa i përket aspekteve, unë e vazhdova fakultetin, se mbeta një vit pas, edhe si jam marrë shumë me këti aktivitete në për festivale, këshu që kam deshta përfundoj, se një vit e humba, qëtash edhe 2-3 vite nuk kam nevoj, se si ti humbi edhe 2 e la krejt pasaj. Ti edhe pse, ndoshta nuk jesh fash në një festival, ti e aktiv me mbramje? Po, me mbramje jam jasë zakoni shumë, me mbramje jam shqyqyr prej Zotit, jam jasë zakoni shumë, pëlqen, bëj atmosferë, pastaj publiki dashur unë bikmamën e kam motrën time dytë, nëse nuk e dini, po shumica e di. Më kanë ndihmuar në gjdo hapin tim, në gjdo hapin e aspektit profesional. Mos më lavdron emision timin, mos më lavdron. Jo se t'lavdroj, po është e vërtet, edhe kështu që i falenderojem shumë për gjithë shka. Faleminderit, zemre ime, zemre digut. Pa është edhe unë e kom si Vlad Vogël, po mbi gjitha ne kemi një motër të përbashkët, ajo është Mimoza, ku e cila këto ditë, si kam fillu me televizionin, më mungon një ashmase, unë du të përshëndese dhe të putë fortat motërën që edhe unë më shumëti. Leje që është e bukur këshu fizikisht, është e bukur edhe shpirtnish. Mimoza, të dua edhe të putë fort. Okej, tregoni sa jeni dëshpruar nga spektakli. A jeni të dëshpruar apo? Thuni po, unë e kisha vendin deri aty, ku duheshte, apo mendoni se meritoni më lartë? Që është temë komplekse se gjdo kush mendon dështa që meriton ma shumë, ose të pak të mpret edhe shpreson, jo që mendon, për vete kam shpresu dhe kam prit, nuk e maj, po jo që kam mendu se meritoj,
Po e di që kam punu shumë. Dhe unë biletis edhe gjithet i keni mbledhë. Po, për performatë. Për performatë. Dhe me vekë keni kontribu gjithë, si dhe dukeni për performansën të ujë, për të ratë. Në atë moment, ndje shikur në atë stres, në atë lodhje, shikur së më duhet edhe kjo plus, po... Pash kure me ndoj, mund vje mi që kam... Qem pjese kontribimit, kupton, edhe mund vjen mirë që kam investu, kam dhënë energji, kam dhënë punë në atë loj spektakli. Dhe kërë mendoj tash bile dhe ajë stresi dhe ato qajt me prej lodhjes dhe njerë, qajsha prej lodhjes, bile dhe ajo e ka pas lezetin e vetë, edhe në mungon edhe ajo, pa dyshim. A, të herë e momentit, uf, mo, pëse erdo unë këtë festival, du shpjeti, u lodhe dhe gjethet i mbledhi. Po, ka qenë një performans shumë e bukure me... Po, e kam favorit. Ka qenë shumë e bukure. Ja ka vlejt që i keni kandarë që kredit në përso kaki, i kam mbledhë ke gjethë ku i kanë ra. Ja ka vlejt, pa dyshim. Pa dyshim, gjdo lodhje... Nuk do një, a qon të vera ti pasëroni pasaj të gjithë. Ja, për ashtu, sun qanë. Sun qanë, po, me vërte kena në njetë për atë gjë edhe luftojmë, sakrifikojmë shumë gjana që dalë diçka e bukur në përfundim. Edhe mendoj se ja ka vlejt qëtash, sa i përket i përgjigje me dhuna, sa i pyjtjes dhe shprime. Ka pas minuse, po ka pas aqë shumë plusa, se nuk ka pas vend për ato minusa, në kuptimin dhe me ka pas shumë emocione tjera pozitive, ka pas shumë pun tjera pozitive që i kena haru thjesht ato negativet. Se normal, Bigu, ne vetë nuk jena perfekt, bota ka rena, gjana, sende, edhe kështu që nuk mund të apresim gjithat perfekcion, po që jena, jam për veti, personalisht jam jeshtë zakonisht i lumë të që kam marrë. Edhe diçka që në thonë të do të atek vera, është diçka që në moment duket kështu kotë, shumë e vërdet që suksesion nuk të rego javët që kemi qenë aty, po është të rego pas asaj. Pas asaj eksperienca që kemi pa, ju tani... Fitusi edhe ajë tjetëri nuk është se dalon pas asaj. Normalisht, që ajo shdo që është eksperiencë, vetë faktit dalisht në skenë dhe që është gjithat ndryshim, që është kamerat, komunikimin me publikën, ajo është një eksperiencë e madhe. Bolë që kanë njës të heken ato, ju direkt keni fillu në live, edhe ajo është një eksperiencë shumë madhe. Kështu që më thuni, Vera, si më duke të vakandru edhe emrat juve? Mu, po. Mu, jo. Edhe ty? Edhe mu, vjen mirë që... Leo, trim Leo. Jo, Leo, faktikisht, Vera ka qenë kunder Leo, se ka ndash produksioni gjithë Leo, pa jo ka qenë kunder dhe ka thënë Leo Trim. Jo, mu vjen mirë që e ke hapë këtë loj teme, se nësë një intervjis nuk e kanë cek, po një një femi edhe pak më herët dhe... Shkoj që e vizitësha, kërishim shalo dhe shkim mu dhe njështë, ah, që kërë e të qenë të bo. Punë, kështu, ta spjegoj, fajmë diri që ma Lena Pësiren, unë që e më Nazmije Morina. Auditionin e parë, selektiv, pasi këndova këngë, Vera shumë ka, wow, si që është ti me këtë zë, dhe në që si, nuk disha asa, bëjë mikrofonë e dhe thëmë, po, Nazmije, edhe që, wow, që është këmë, mërë, po, më të zbuz pak, Nazmije Morina, të zbuz, si, si, edhe, po, si të sirin ty, si me thonë, si më sirin, po, që që shumë, Nazmije, urgjen të ndrëm, edhe ka një ashtu karakteristikë që në Shqipëri e shumë nuk thëjë Nazmije, Sanije, po thëjë Nazmija, Sanija me A, zënurën A, fund zakonisht, kuptën, edhe, oke, hajta shkurtoj me tre shkronjat e fundit, Mija, edhe në Mije, Mija, kuptën, edhe në i thëmë, a vera, po, as kur së një pësi Mija, e thëtë, keqë, në të po kush një pëtyre, në po mami, babi, okej, nuk përqej, edhe nuk kundër shtova, se e më tha edhe në fakt që gjë është e vërtet, dhe më thënë, as Lady Gaga se ka Lady Gaga, as Madonna, Madonna, as Big Mama se ka Big Mama. Që rëndësi ka, edhe në artistin e përfaqon tjetër qka, jo e emri, edhe e pranova. Po më kalion për shtype që kur jemi këthy, të foli unë vendin tim, më shumë vetëm kam pipse e këndru e emri, se sa që më kam thënë,
Urime, e, urime shumë bukur ke qenë. Që ishin dhe pasum, mirë po mendoj që tash ka kaluar. Nuk e din se shumicën e gjërave apo na për ato lloj spektaklit nuk vendosni ju, po vendos vet produksioni. Kështu që Nazmia ke një emër shumë bukur, edhe pse Vera apo dikush tjetër në Shqipëri nuk na pëlqejnë këngëtajde, emrat tona këtu, po ne i kemi, mendoj, emrat më shqiptarë se në Shqipëri. Ashtë e vërtet. Lotrim, lotrim e më shqiptarë, atje ma shumë kanë emër italian së shqiptarë. Mu gjithë se si Mia, nuk është dhe një dalim drastik. Kjo është tjesht mendimi im, se e di se kretë janë dhe emra... Klajdi, Majdi... Mirare, figurare. Ne përëmi kemi emër, kemi Petrit, si e kemi mbas, kemi Agron, kemi Arber, kemi Krenar, që janë emër shqip. Kështu që ne dhe të rikëthemi sërish bisedes, po tani të vazhdojmë, ju e dini se keni arte o pjesa e lojave, ku dhe të garoheni ju të dy, kështu që kush që dhe të fiton, s'kemi hala asgje për të fitu, kështu që jetë sponsor, ju lutem, kontriboni edhe cilë një ca dhurata gjabë këtune, apo, nëse s'kemi dhurata javën tjetër, dhe t'kemi kush hu për ndënime, a gje për që ju në më shumë. Atër, shkojmë me jingle dhe rikëthemi në studio. Jemi të dispozicionuar për lojen me kufje, vazhdojmë, lotrim, ke muzik? Apo, ke muzik, nuk në digjosh, okej, nuk në digjon. Atër, vazhdojmë me një herë Mia. Tre shanse ka, nëse erë tre të nëherë gabon, më njërë vazhdojnë të loja dytë. Të loja dytë, të fjallë dytë. Këtë loja, këmë. Filoj? Filoj. Qeq. Shish. Qelq. Qelq. Bravo! Au. Au. Gjilë panë. Dupak. Gjilë panë. Shqipat. Shqupak, shqiptar. Gavi, vazhda tretën. Shprit. Blis. Shprit. Shpit. Në e panë? Shprit. Shpi, shpiz. Rrrr. Shprit. Shprit. Shtris, shpish. Blavendja. Vazhda tjetërën, tjetërën. Hajde. Hajde. Pa, hajde Mia. Së në thomë, a i bëgjë që të gjithë pashë. Lezë e mirë. Hajde. Pole. Bëgjë. Po, ma po. Pole. A të duma më se thomë, a? Së në thomë, bëgjë, si e shodhë. Ajë një. Edhe një herë, e një shonë. Pole. Pole. Bravo! Fotele. Fotele. Bravo! Dolap. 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 Do... Hajde, do e! Do! Do, Remi! Do lap! Shkronjën e parë! Dhe, hape gojë! Do! Hape gojë, ndë, ndë! Do... Do... Lap! Do lap! Bravo! A kala? Pa... A... Kari kuef.
Karikues. Bravo! Dysheme. Dyqan. Dysheme. Dyqebe. Dysheme. A e njërë. Dysheme. Te, dysheme, dysheme. Dysheme. Ale në dytën. Hajde, shpejt. Ndryqim. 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 Shkronja e pa? A, në. Ndry, ndry. Qim. Ndryqim. Në më di, në më di, në më di. Auf. Ventilator. Aha, po të dhe. A, pe goje. Ventilator. Vetëll trash. Ventilator. Vetëll... Vetëll vlatëra vlatëra. Ventilator. Ventilator. Bravo! Me njeri ndroni kutjet edhe ndroni vendet. Ti vazhdojsh, tash ti dja spjegojsh. Leotrimi e ka lujt lojen deri më tani më smirë. Do të me të cekë diqka. Unë e Leotrimi një për mjaq mi, sa që ja edhe në tërë do të me ditë jam. Ta shumë ti se sa e një Leotrimi. Leotrimi... Se di vëlla. Gati? Ok. Gati? Gati. Gati? Ndër. Ndër. Ndër? Bravo! Qilim. Që, që. Prit, e le. Që, qilim. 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 Bravo! Botox. Botox? Bravo! Bravo! A i ke vullat o kutjet mirë ti mvesh? Panik. Panik. Mastik? Mastik, bravo! Mastik! Panik. Patik! Pa-në-në-nik. Panik. Palik? Në-në. Panik. Vazhdo. Akulore. Akulore! Akulore! Shi. Ha? Shi. Shi! Shi! Ajër. Ajër. Akull? Ajër. Ari? Ajër. Ajër. Ari? Tjetër. Prill. Prill? Bravo! Pjeshka. Pjeshka. Plecni jo? Jo. Pjeshka. Pjeshka! Sa pjeshke mirë jeti? I rriq. I rriq. I rriq. I rriq! U kështë ditë një atrimi! I rriq! I rriq. Pojta i rriq më të? I rriq. Nuk në gjoja! Sot. Kusos? Kusos, i rriq ishte e fondë. Gendi, kush është fitus? Leotrimi fitus është, dartë rokitje për Leotrimin. Kulemi në përvendet. Bravo. Deri më tani, unë uratova për vete. Që shatë a i lini? O, zë, taj muzikë e mirë. Deri më tani e keni lutë lojen më smiri. Halal ju qovë. Edhe vrej që e një shok të mirë, se bile në këtë loj mund të kuptojsh se sa shok e ke personin për balë, se sa din të pledzon të. Unë frigova se Mia zakonisht flet me buste në bëllur, a nuk pa artikulli. A umë se studioj opera e qaj, gojë, se gom problemat. E pa ma, te e vrejta, me vrejta.
Po, në disa fjali me ndove se kemi përdor fjali të pisa. Bigi prejteje, qka së prejteje? A, rizilë më bërë. Për të mizë më bërë, një zë kjo. Qa së prejteje për me? Po, diri aty më kemi cenzur, televizion jemi. Pip, pip. Nese, edhe kene qdo gjë, është e hapu, qdo gjë mund polet. Mire, keni. A do një të vazhdojmë njërë me lojën e radhës, apo... Pak bëjmë biset. A, pak biset. Bëni biset, u lodhët shumë. Shumë kom qesh. Keni qesh, e? Tregom një, vazhdojmë këthejemi të X-Faktorin. Tregoni se sa ju kanë përkra. Familia, prindët, pastaj bashkë qytetarë. Familia, Bigu. Familia din ti shumë mirë, se në njefë edhe familjarisht. Do me thënë, ka nartë gjdo javë, mami, babi, halla, motra. Mune. Po, ti. Po, puna ishte se edhe qytetarët, do me thënë, të tovarët kishin qefë shumë dëvinë. Po, qëtash duha të aceki që ndim apo përkrahje nga komunet të tovës nuk kam pasë. Kena të ndu, babi im ka të ndu, ka shku në komun, ka kërkut pak të një autobus, ose një minibus, se ka pas shumë që ka pas dëshirë të vinë. Ta shohin njere si skenë, ose të pak të në mu, ose ka pas qef thjesht të vinë. Më ka në shkru në internet, në Facebook, në gjithë rjetet sociale, po të me thënë s'ka pas mundësi. Kjo ishte e gjitha, anga familja ka pas shumë për krahje. Po mija ti, sa ke pat përkallje nga Gostivari? Nga Gostivari? Edhe nga familja? Them drejtën ka qenë skeptik në fillim, sepse rratë partë sepse duhesht e trimin e vetë atje, dhe normal të shqetsoheshin, mirë po unë e mora dhe si sfit, ja të regoj që ja vlenë edhe mund t'ja dalë në banë, gjithse si nuk mund t'an kom, ka përkallë gjdojrë, nuk më ka ndalu asë njerë për asgjë, për kundrazi. Ndërsa Gostivari, apo vendin, Jon, Tetova, Shkupi... Bashkë qytetarë tu? Po, nuk ka koment sepse kur kemi ardhë ne, të pak të nunë, ka ndalë gjdo e në rrugë dhe sot e këtë ditë në ndalën dhe në urojnë për punës që kemi bë, dhe kjo është diçka që s'paguhet me... nuk ka qmim. Thoni, aktualisht me qëfa po mereni? E filloj unë mere me studime, dhe me thonë fakultet, jam viti të tretë solo këndim, Në universitetin dhe një pun tjetër, dhe një kank. Ndë një ështune, jo e ndë e vigu. Pres një moment dhe me kismet do bëjmë diçka. Unë me të kamerë. Me shumë punë. Bravo. E kam agendën shumë të ngarkume, se që dhe një revoj shumë, sepse nuk kam koti përkushtohem familjes, rinë shpi shumë, po punoj në zyrat e parlamentit, por në Gostivar. Jam me part-time aty, me gjysorari pune. Pas ta jam edhe punoj si wellness, që shkruaj dieta, që ushqim të shëndetshëm, gjithashtu dhe këndoj, normal. Herbalife. Nësë përmën, Debra, nuk bëjmë marketing. Vetëm, do me thënë, edhe bënë dieta për personat që ka nevojë si unë. Ka dhe që janë të dukë, po do një më shëndosh. Do me thënë edhe atë loj dieta. Po, edhe në një kosisht, filloj si e talme, si përqef, si hobi, grim dhe regullim plukësh dhe kam fillu që po përqen shumë. Kretë këto që i përmendit ti, kretë janë artë. Edhe grimi, edhe flokët, edhe këndimi, edhe puna. Kështu që unë të përurroj që një femër ka që fort edhe din bashkë ndorë gjitha to loj punësh. Kështu që... Vazhdo, jepi për krahjen ti me dakesh, se edhe unë e njëta, jo? Falemdhirë. Që gjithmonë krenohë me punën që e bësh. Po ne turprojnë ato të cilët din të komentojnë, të shajnë apo të folin, edhe të rinë gjithë ditë para televizionit apo me telefon në dorë. A një person që punon si ti, meriton një dorë të rokitit. Respekt edhe për ty, edhe mu më vjen shumë i që... Kam edhe shoqe, edhe kolegje, edhe krejt. Kam nëzirë një loj tjetër, Për shkak juve, se ju jeni këngëtar që këndoni live shumë bukur, keni eksperiencë nga X-Faktor, po unë këtu ju këmë zjetë 4 këngë, ku dhe të qonë dalë ka dalë në kamë, 4 këngë që janë jashtë natyres të ujë. Në më thanë, nuk janë këngë të X-Faktorit, nuk janë këngë, janë këngë që i këmë zjetë për qefin dhima dhe për qefin e publikut. Kështu që, fillojmë para me Mien, dhe të rheshë një këmë 4 këngë,
cëllin e ke fat ta këndosh, do të na këndosh live këtu në përsjellje të grupit apo orkestrës Dea. Eci pe, eci pe. Kape. Kape. Gudë me që? Ti jo, mija po. Oke. Edhe? Po që ka nëse se di? Nëse se di, shta kom shkryj tekstin aty? Sa ta dish, sa ta dish? Ta shofim te... Ua, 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 ua. Pri ta shofim, mund ta shofim ceka. U kal, u kal. E din këtë me siguri, këtë s'ka njëri që se din. Okej? Pri t'ju të regojmë orkestrës, cila ka ngësht. Okej. Ka ngësht, moj dashnia jeme aje gjallë. Okej? Okej? Mia, ja dole edhe në popullore, apo... Po, po, këndëm i qik edhe në dasma. A, këndësh edhe në dasma? Do me thonë, nuk ishte befasi kjo për ty të këndësh me dashnje me gjatë. Jo, kënga ishte befasi edhe kur se preqo. Se këtë nuk e këndësh në... Pret me këndu diçka anglisht e pregatit shu anglisht. Anglisht, bol keni këndu në X Factor anglisht. Ta shofim se si dini ti këndoni këto këngë. Këtu është mama faktor, apo të ti? Ajde, ke radhën, e di sha, më gjeni nati se lëtrimit i ka dalë një këngë që e di sigur që e di shumë mirë, edhe më gjenë si me hile, apo në t'ja ndrym? Jo, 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 fati e më qa, jo. Fati, hajpe t'ja ndrym? Jo, frit t'a shatë cila. Da, frit t'a shatë, t'ashen me dashtë? Cila? Kjo, kola, jo. E, kola, hajde. Hajde. Jo, nuk është ferë, nuk është ferë trimi. Se i kemi bo gabim listave, kështu që pasi që je, unë për zgjedi, prit, nuk është e rangë, po është jesh në aty rëstande. Ajo është interesant, se gjithë e dim se si i këndon ti, apo... Vetëm ishallah e dim. Bo, kjo është kanë këtë të varë që në mora ta këndosh. Of, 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 ha. Dim të ekrani, calca! Nuk e ka këndu asë njerë. Digi, unë e du. Hajde. Zones.
Faleminderit. E, kjo është interesante. Kjo është interesante, Leotrimi kur një që ka këndu dil të kroni caco, edhe pëso i të tovë, se të ndëti një kafe me mamën. Edhe mi e këndu, moj dëshnja, i e me, a i e gjallë. Në skuro pa prit, no? Po, pa prit. Ju faleminderit shumë. Faleminderit ty. Pa prit që dëshirë. Që që une mendoj se të dy e këndu në shumë bukur. Kongë, një gërë të kitje. Faleminderit. Në të plojtë të dy jemi fitus. Oke. Kemi një lojtë tjetër ishala edhe ju e luni si që lojën e parë ashtu më smirti, se kemi një lojtë me ushqime, dini dhe që ma e këni ndjekë. Po, gurvanzirim ushqimet e rinë, këngtarët, si kurse apo artistat më sapirë, si kurse me qenë në restorant pihana. Kështu që edhe këtë javë, nëse nuk e luni lojën, si duhet unë këtë lojtë dhe ta eqë. Edhe pse unë atë lojë jëmë gërë për bukë, e kisha tri për një sekonda. Digi për bëfë shakëse dhe unë e unë. E dhe ti unë tjetë. E po, atëherë, diri sa në pregatitin tavolinën për lojën e tretë, unë dhe bëjka një pytje shpetë e shpetë, për shkak se jashtë po në presin misafir tjerë, kemi misafir shumë interesantë. Një misafir vjen nga Stambolli, nga Turqia, ndërse jam më vonë vjen një këngtar që dhe të jonë një atmosferë papame. Shu që kena mu kratë që tukë të jo, lëmë jonë për veti. A ka mundësi të më tregoni qëfar kontrate keni patur në X Factor edhe sa është realizuar kontrata? Sa për qënë të biseda të gjithë. Nga aspektim është private edhe spesoj se duhet të regohet. Private? Si, nuk duhet të regohet. A keni pasur? Kena pas kontratë, përse qëka është kruj si... Ka qenë formale. Formale? Formale. A është realizu diçka për kontratës? Kontratë? Apo vetëm fitusi është realizu? Ja, unë do të cekë që në kontratë nuk është se janë cekë kushtet për ne, premtime për ne, asë ne për ato. Obligime nuk kemi pas në të dy palet, përveç se në kontratë është cekë që nuk do të aprishim rendi shtëpjak, nuk do të dëmtojmë gjërat, nuk do të kemi kujdeset tjere tjere, për jo diçka kontratë për produkcion. Atër, përveç talenti që keni, mendoni që thashe themet e shpekulimet e mbajnë të gjallë një artist apo një personaj? Absolutisht jo, unë jam shumë. Të gjallë artistin, pa tjetër, po. Leutrimi ka hyë, shumë pisit e ka kuptu. Jo, Bigu, se edhe njëtën e përdiqme, jo vetëm artistët, po s'mund t'jesh i mirë për krejtë. Po që i mirë për krejtë, shkove atje ku shkohet për krejtë. Zia ma kuptu të pytjen... Unë po, unë mendoj që... Për qenë, do me thonë... Për qenë artista duhet t'kesh spekulime, gjana sende.
Mendoj se ato e mbajnë artistin gjallë, do me thanë... Unë nuk mendoj. Mohabet sa ma shumë, që shumë nuk shkëroni. Ti mendon se ja? Unë mendoj që për ta mbajnë gjallë, unë mendoj që e mbajnë gjallë, por shumë në afat shkurt. Ndërsa artistin, nëse do në tjeti për jeqëm, nuk duhet të bëjt diqka dhe të veproj dhe të bëhet artist në basë shpekulimeve dhe nuk duhet të veproj në atë mënyrë që të ketë shpekulime. Se ka, unë është artist që me qëllim krijojnë situata për të folë, për to, për kotë. Në më të ti je pro? Unë jam kundër asa që duhet të bëm diçka për shpekulimet që t'jemi në aktualitet. Trimi ti? Ti më ndoshtë që duhet bërë shpekulimet? Normalisht. Po do ketë, ajo është fakt, ajo është në diçka e pandryshushme. Po më tregoni edhe si e keni statusin. Fri, Bigi, hiq, pa më e zjarë. Fria, zemre Bigit, unë nause dhe gjitha. Afo moj. Unë dhe shkoj me shkuz dhe t'lipi nause. Po mija, ma sërej. Më shëf njëra, një me shëra jo. Dushë atë përëm që për dhe dyfish punë, bëgje, ma. Do me thënë, për ty du dhe të hyshkus. E këna që a vetën e juve. E martova vetën e juve, t'ju martët. Tros një mërë që t'i këna që një jetën, një jetën. Okej, ne, shkojmë me njerë me lojën e tret, dhe... Qa po bëjmë? Eri sa pregatitemi për lojën e tret, normalisht që e jingle, qa tjetër. Pra, jemi pozicionu në lojën e treton, që tash më kujtu se kam një surpriz për ju dy më njëherë në basë kësa. A në bës në alafit? Jo, nuk bë alafit. Ju hajeni këto shpagetat mënyrën sa më të shpejt, ju lutem lojën i këtë lojë ashtu si duhet, jo si tjerë, se këtë herë dhe të vendosë a të mbaj këtë lojën me shpageta, apo dhe të heqë. Atër keni 90 sekonda, sa më shpejt, mbush një gojen, pa për ty pëgaldit një, që të mytë e një, s'kom që e bërë. Shkojmë, tre, gati! Bravo, bravo, hane tempo, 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 tempo! Janë djekës! Unë nuk hanë djekës! Në djekës nuk hanë, ha, ha, ha! Ja, Trimi, bravo, Trimi, Trimi! Bravo, Trimi! S'ka me dorë. Me goj ha me dorë mos prekë. Mia, shpejt, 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 shpejt. Shpejt. Ndoqë. Ndoqë, a? U përvlova. U përvlova, u përvlu, u përvlu. Nuk janë djekës. Vetë i kom përgatit. A me që dhe mi keni bo? Mia, Mia, shpejt, shpejt, Mia, që shështu, shko, pa për ty, më gëlltit. Sa u bon? Edhe sa sekonda? Edhe 30, a? Edhe 30 sekundat fundit, vazhdojmë, vazhdojmë. Leo, Leo, Leo. Leo s'ni top bat kjo ka bo. Ta mbushit të tua tja, bo? Një, jo, fitus është Leo. Edhe sa kemi, edhe sa sekund. Leo, ka da në, ka da pëmbajte shëgjallë. O pëmoj, cidja dëmbajte. Gati. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Trimi. Trimi! Qo që e krymë? A trymë? Lutem kamera ftyrën e Trimit. Trimit. Trimi o të plasë. O, thartina, ne aso në vrytë për gjekësës. Pini ujnë. Buzët shkun, apë gjekëta më nuk oferin. Atëherë, fitus është kamera, normalisht që Leo. Leo, kjo kjo u posi misafirët e radhës, dërsa... Jo, ma që kom lukëtin. Mos e gjekë. Bofëmi. U doqa. Sa herë e bëtë fotë. Kuse ti djekë misafirët, djekëm dhe. Okej. Ne pa humbur ko, ju se eni këtu, unë kam bëjë një surpriz, edhe është rubrika piksiratet. Rubrika piksiratet që e kemi shtu, ndje kemi ndetur gjatë tërditës, o të në shku flaka ka gohe, edhe mu, tërditës kemi bë ca telefonata, ku i kemi thirë gjithë artistët, këshu që
kush e ka hangër e ka hangër, edhe gjithë kur do t'jenë misafirë këtu, do t'a dëgjojnë vetën e tyre. A të kujtu? Jo! Hajtë një këtu, hajtë një këtu! Jo! Ne, lutëm regjia, është gati... Jo! Mia! Mia piksirate, ta shojmë se si jo piksirate, po para se shkëm. Një sekundë, falë një regjia, lutëm, dhe spjegoj këtë kamerë të fshehun. Në lojë telefonatave, kemi thirë gjithë artistave, kemi një djalë i cili aqë bukur pol që kur gjosën e marrë shvesh, dhe të mi qëllon 2-3 fjalë, edhe të bënd ty që ti të mendesh se me të vërtet e ke thirë për diçka për dhe një punë. Ta ndigjojmë Mien... A bëm veç edhe diçka. Sot saj të regoma. Sot gjatë rrugës, dhe më thonë kam vëzit, kemi ardë bashkë me Leotrimin. Edhe kemi bu që këtë mua bet që nga ka thirë dikush, edhe mua dhe këtë që se kemi marrë veç që ka... A Leotrimin thirën mu dje, kur gjo se mirë shavesh, i tha shkëru mesaj, se sen se mirë shavesh. Ti dhe gjemë dhe ti djekim. Ordnani? Alo, Mirzita? Po, Ordnani? Mia Morina? Po? Këngëtare me dashta për një termin shumë për një dashëm. Për cilën datë, vëtë fjallë? Datën me 20 e të nakin, datën. Për thash me asitën për me këngëtu, për shërë më shërën të fanë edhe për kamerën, dhe më fanë, me në qizu dhe me kamerën. Në pajtë edhe njëra, mund të përsërishish? Për cilën datë, vëtë fjallë? A jeni, dhe më fanë edhe me edhe me kështu edhe me kamerën, me në qizua, po? Jo, unë për të kënduar, a vetë për në fëmë, datë 24 ose 25, dy ditë, dhe më thonë, i vjenë. Të vëmë, këti muaj? Po, këti muaj. A, unë edhe jam zonë, së të këtë qështë. A ma mikë mikën vetë këtë për me i sen për kamerën, kështu më që në fëmë? Unë mund t'jap numër kontakti për gjithë, ju po unë nuk punoj me atë, po. Po, ma për me këndu kështu ndarëshëm që me mishin vetë këtë për ndarëshëm këtë muaj? Unë këndoj, a me ndonë të gjithë, dikën tjetër se unë dojë në zanë. A ma ty dojë në zanë, dhe më thonë ti më shmush, nuk je lira, po ka nëj mikmikin në vetë, nëj... Kam një show që kam lirë kontratë të zxatë dhe rizitin e rikë, shë që dhe në zanë në televizion. Kush është ajo, banë nëse, banë me di? E më falë, me kam publisë dhe unë jashtë? Jam Ferdi nga Shkupi. Kush? Ferdi nga Shkupi. Po, është i shohë që fillon këtë javë, kështë që së mund t'jap edhe detaje shumë, po dhe e në zonë. Po, oke, ama dosha më interesu për shemë për me mistikin vetë këtë për në restoran, dhe më thonë, se në thonë që mistikin mija, dhe më thonë për juve, që ndarë shumë me këndu, se thash për mistikin për x faktorin, dhe më thonë për një gostivarit. Thash, oke, thash, prish pun, thash, zdo me thonë, thash, me sen tjetëra jo, po, në qopse ti nuk më nësh mushe me adhon në i mikmikin, në i informat, ashi në i shoqe tjetër që a këndona, po. Oke, a më një të më lemroni ka fundi i ditës edhe disede në prapë, se momentalisht jam shumë në fun, jam, edhe jam pak zonë, mund shumë disede. Oke. Po, lemroni në mbramja dhe të folim të mamë. Mbramja po ka fundi i ditës, dhe më thonë, për me mikikin për të Dhe më thonë, okej, a mund është më prinë shëratë shumë, më thonë, po? Urna? Ma mund është me prinë shëratë për shumë, në e kanë kështu, po? Në kanë pionën për me më në gjithë në këngëtare. Dë mundohem, dë mundohem. Okej, ma të falin dhe shumë. Dë qëtëm pas tarp. Ciao, ciao. Lego. Vazhdojmë, Mia... S'kam komen. Seriozisht, ala se besohet. Nuk besohet? Urime për datën që e ke zënë? Ka parë, ku si kërkova, ka parë. Ka parë. Ka shumica këngëtarëve që kanë ardhur ta marrin ka parin sot. Ato nuk e dinë se është rubrika jonë. Piksiratet. Piksiratet është një lavë bosh kotë që e përdor personajë i cili fletë me ju. Nuk isha ndjeni, unë s'po e kuptoj, a nuk di gjotë mirë, ose zhurmë kisha në punë. Po, aja ashtu e bënë që ti asë që e në e kuptojsh, a ti e gabim, me ndërsh se ti nuk e ndi gjosh mirë. Vazhdojmë atëherë me Leotrimin. Alo? Alo, Leotrim, që ka bënë? Kush është telefon? Artoni jam nga Piciki. Fanë, se është të gjoni? Artoni. Artoni në telefon Leotrim. Menageri ka që tonë të fikin kumanok. Aha, si jeni, a jeni mirë? A jeni mirë, lo? Mirë, mirë, që janë fakultet? Edhe në tregoj bigë, thanë, është fakultet.
Po tha më dhan brisi keni vetë këtë për në kong këtu më thon këtu për në hapjen domthon kafiçit. Aleutri. Aha. E po mund vetë për mbrëmje diçka? Po dhe po. Okej, okay, veç duhet me ma tregu datën kur e keni plan se unë. Datën, domthon jo, është data 20x datën. Me 20 ikim këti muaj, dhe më tonë. Me 20-tin? Jo, jo, me 20 ikim këti muaj. 21, 22, 23. Aha, aha. Se se di, unë sintashin e kom lirë. Cilin? Sintashin, do me thonë atë grupit. Sintashin, aha, në lëtrim. Do me thonë, kur të aftik i të vetë këtë atë sintashin, që atë farkja jo, a mush me priksira, do me thonë, për në komanë ofti, me 20 ikim datë. Me 21-shin e këti muaj, ashtë? Jo, me 21-shin, me 21-shin, dhe më thonë për këti muaj, dhe më thonë ashtë. E, po haj shkru ma datën, me sashë dhe unë e vetë, datën, dhe të regoj ma vonë. Po ta themi, dhe më thonë i bene mërkur. Okej, okay, shkru ma një telefon që t'ja dërgoj ati e dhe të regoj. E, sa qëfar qmimi, dhe më thonë, qka më shkimi të në rejtjet në ju? E, euro e kam shkimi. A talava dhe më thonë, a klon apo jo? Jo. Të këndon balada, po, pa ta dëshirë si pas ative, se ka me pas edhe më thonë pështikin vetë kështë vitrës, para me në, dhe më thonë mush mu për në sirat. Kretë, ato, dhe më thonë përshmime së të lidhe, vetëm e kongën e bitë e kongën. Jam fakultet, shtash, a mund të konektim prapë, se jam në orë, shtash edhe ju thirje dhe flasim prapë, okej? Okej, vla, falim dhe, shajtë, në këtë numër, këtu jam. Për të mirë, pa, ja, para mendoni afër 80 këngëtarë kemi i thirrën telefon, që mos kuptohet se prej misionit të parë do të mirret vesh edhe da dishin. 80 këngëtarë kemi i thirr. Mu nisi këtu lukti të më shtrëngon pe qeshmes. Halal jo ço. Halal. Jo, tregom pse a bëshe aha, aha. Aha, bigu se unë isha 5 minuta sa dola në pushim prej fakultetit. Kishim marrë edhe 5 minuta pushim edhe tani flit ta profesori, flitshin kolegët edhe kënden telefon këtë sekundë. Hiç, se kuptoja, vetëm me ndigjoja 20 numri, në datën tjetër, kur gjo, edhe, kretu nga trova, sa ndej, as këndej, edhe qështu, po... Ne, se kuro punat e këngat e dasma... Jo, seriozisht, kisha do me thonë aty në me njerës tjerë isha edhe, pranda edhe i thashë në fund do me thonë... Ju keni shpëtu mës leti, ju jeni më të letit, që kanë bëhat të tjertë? Dhe flasim në emisionit e në dhijim. Leotri Mia, unë ju falemëndroj shumë që ishit pjesë e emisionit. Unë ju dëshiroj vetëm suksese edhe gjithë mirat, këshu që ishala vini së shpetimi dhe një projekt tri, derën e keni hapur, që kishit dashtë të një përfund? Faleminderit për ftesën, mbi u është kënaqësi që unë për veti personalisht si artisti rrit vinë në emisionin tuaj, ka shiku e shmërit madhe, jeni e papame, do me thënë gjithë shka është okej, televizionin 21 dihet, është i pariqëm, këshu që është sukses i madhë për mua që jam sonde këtu. Më vetëm du me falemderu që na keftu, pikës pari dhe përzdyti, falemderi që ju këtheve pak edhe shove, televizionit në aspekt si moderatore, se na ke mungun më shumë së sërti këntare. Po pikërisht ta ka qenë arsye dhe qëllimi që... Ka pas nevoj për këtë gjë. Edhe televizionin 21 ka hapë këtu në Maqedoni për përkrasë më shumë artistë si ju, edhe artistë tjerë, gjithë dhe të kenë derëm qelë, këshu që për të promovu, shqyqyrë që e kemi edhe një vend. Po shqyqyrë. Një faleminderit. Pra të një që kusë të ndëruar, erdhëm në fund të pjesës e pare emisionit, ndërsa ne vazhdojmë sërish me pjesën e tytë, dhash me një mësafir nga Turqia. Këshu që largojmë për pak qaste dhe sërish shifemi këtu. Ndri, ndri? Qim. Ndri qim. Elëni, Elëni, Leon. Ventilator. Aha, më bëtë. A, për goja? Ventilator. Vetëll trash. Ventilator. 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 Bravo. Me njeri ndroni kutjet edhe ndroni vendet. Ti vazhdojsh, ta shti, dja spjegojsh,
Leotrimi e ka lut lojen deri më tani më smirë. Do të më thej diçka. Unë e Leotrimi njihem aq mirë, sa që ajo më ndër duhet më di çka. Ta shon ti se sa e njeh Leotrimin. Leotrimi. Hajde. Se di valla. Gati? Okej. Gati? Gati. Ha. Gati. Ëndër. Ë na dër. Ëndër. Bravo. Qilim. Q, Q. Prit, ele. Q. Qilim. Qilim. Q. Bravo. Botox. Botox? Bravo. No. Ai, ke vua të kutjet mirë ti vesh? Panik. Panik. Mastik? Mastik, bravo. Mastik. Panik. Patik. Panik. Panik. Palik. Në. Panik. Vazhdo. Akullore. Akullore. Shi. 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 Ajër. Ajër. Akull? Ajër. Ari? Ajër. Ajër. Ari? Tjetër. Prill. Prill? Bravo. Ajë. Pjeshka. Pjeshka. Pleçnia? Jo. Pjeshka. Pjeshka. Sa pjeshke mirë je ti. I rriq. I rriq. U kështë ditë të atrimi. I rriq. I rriq. Po të i rriq më të? I rriq. Nuk në gjoja. Usos. Usos? Usos. I rriq ishte e fundë. Gjendi, ku shë shvitus? Leotrimi fitus është. Dartë rogitje për Leotrimin. Kulemi në përvendet. Bravo! Deri më tani, unë uratova për vetë. Qësha taj lini? O, zë, taj muzikë e mirë. Deri më tani, e keni lutë lojen më smiri. Halal ju qovë, edhe vrej që e një shok të mirë, se bile në këtë loj mund të kuptojsh se sa shok e ke personi për balë, se sa din të pledzon të. Unë frigova se mija zakonisht flet me buste në bëgura, nuk a artikulli. A umë se studioj opera e qaj, goja, se gom problema. E pa, ma, te e vrejta, me vrejta. Po, në disa fjali me ndove se kemi përdor fjali të pisa. Bigi prej teje, qka së prej teje? A, rizilë mbojë. Për të mirë, mbojë, një zë kjo. Qa së prej teje për me? Po, diri atu i mokeni cenzur në televizion jemi. Pip, pip. Nese, edhe kene qdo gjë, është e hapu, qdo gjë mund polet. Mire, keni. A do një të vazhdojmë njërë me lojën e radhës, apo... Pak bëjmë biset. A, pak biset. Bëjmë biset, u lodhët shumë. Shumë kom qesh. Keni qesh, e? Tregoni, vazhdojmë këthejemi të X-faktorin. Tregoni se sa ju kanë përkra. Familia, prindët, pas taj bashkë qytetarët. Familia, Bigu. Familia din ti shumë mirë, se në njef edhe familjarisht. Do me thonë, kajnë ardhë gjdo javë, mami, babi, halla, motra. Mune. Po, ti. Po, puna ishte se edhe qytetarët, do me thënë, të tovarët kishin qefë shumë dëvinë. Po, qëtash duat a ceki që ndim apo përkrahje nga komunet e tovës nuk kam pas. Kena tentu, babi im ka tentu, ka shku në komun, ka kërkut pak të një autobus ose një minibus, se ka pas shumë që kam pas dëshirë dëvinë. Ta shohin njere si skenë, ose të pak të në mu, ose... Kajmë pas që e fëthjesht dëvinë. Më kajmë shkru në internet, në Facebook, në gjithë rjetet sociale, po të me thënë s'kajmë pas mundësi. Kjo ishte e gjitha. Anga familja kam pas shumë përkrahje. Po mi ati, sa ke pat përkrahje nga gostivari? Nga gostivari? Edhe nga familja?
them drejtë ka qenë skeptik në fillim, sepse rreth parë sepse duhet shtrimin e vet atje dhe normal shqetësoheshin, mirë po unë mora edhe si sfidë ja tregoj që ja vlen edhe mund t'ja dal mban. Gjithsesi nuk mund ta ankom ka përka çdo herë nuk më kanë dalur asnjëherë për asgjë, përkundrazi. Ndërsa Gostivari apo vendi jon Tetova, Shkupi. Bashkë qytetar tu. Po, nuk ka koment sepse kur kemi ardhur ne paktën unë kanë dalë çdo në rrugë dhe sot e këtë ditë na ndalin dhe na urojnë për punën që kemi bë dhe kjo është diçka që s'paguhet me nuk ka çmim. Thoni aktualisht me çfarë po merreni? E filloj unë merrem me studime. Do me thonë fakultet, jam viti 3 solo këndim në universitetin. Do të thonë ndonjë punë tjetër, ndonjë këngë. Ndonjë ashtunë, jo ende vigu. E pres një moment dhe me kismet do bëjmë diçka. Unë me çka merr. Me shumë punë. Bravo. E kam agjendën shumë të ngarkuar, sa që ndonjëherë e vuaj shumë sepse nuk kam kohë të përkushtohem familjes. Rinë shpi shumë, po punoj në zyrat e parlamentit, por në Gostivar. Jam me part-time aty, me gjysorari pune. Pastaj jam edhe punoj si wellness, kështu që shkruaj dieta, shes ushqim të shëndetshëm, gjithashtu dhe këndoj, normal. Herbalife. Nësë këmë në Debra, nuk bëjmë marketing. Vetëm, do me thënë, edhe bën dieta për personat që ka nevojë si unë. Ka dhe që janë të dopë, po do një më shëndosh. Në më thënë edhe atë loj dijet e po, edhe në një kosisht, filloj si e talme, si përqef, si hobi, grim, edhe regullim plukësh, edhe kam fillu që në po për qenë shumë. Kretë këto që i përmendit ti, kretë janë artë. Edhe grimi, edhe flokët, edhe këndimi, edhe puna, kështu që unë të përurroj, që një femër ka që fort edhe din bash ndorë gjitha to loj punësh. Kështu që vazhdo, jepi, për krahin ti me dakesh, se edhe unë e njita, jo? Faleminderit. Kështu që gjithmonë krenohë me punën që e bësh. Po ne turprojnë ato të cilet din të komentojnë, të shajnë apo të folin, edhe të rinë gjithë ditë para televizionit apo me telefon dorë. A një person që punon si ti, meriton një dorë trokitit. Respekt edhe për ty, edhe mund vjen shumë mirë që kam edhe shoqe edhe kolege edhe krejt. Kam nxjerr një lojë tjetër për shkak juve, se ju jeni këngëtar që këndoni live shumë bukur, keni eksperiencë nga X Factor. Po unë këtu ju kam zgjedhur 4 këngë, ku do të çohem dalgadal në këngë, 4 këngë që janë jashtë natyrës tuaj. Domethënë nuk janë këngë të X Factorit, nuk janë këngë, janë këngë që i kam zgjedhur për çefin tim edhe për çefin e publikut. Kështu që fillojmë para me Mien. Do të tërhesh një këm 4 këngë, hej përzi. Cëllin e ke fat të këndësh, do të në këndësh live këtu në përsjelje të grupit apo orkestrës DEA. Eci pe, eci pe. Kape. Kape. Gudë me që? Ti jo, mija po. Okej. Edhe? Që ka nëse se di? Nëse se dish, ta kom shkruj tekstin aty. Sa ta dish, sa ta dish. Ta shofim te... Ua, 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 ua. Pri ta shofim, mund ta shofim se ka. U ka, u ka. E din këtë me siguri, këtë s'ka njëri që se din. Okej? Pri t'ju të regojmë orkestrës, cila ka ngësht. Okej. Ka ngësht, moj dashnia jeme, aje gjallë. Se, okej? Okej? Ale
Mia, ja dole edhe në popullore apo... Po, më po, këndoj i qik edhe në dasma. Këndosh edhe në dasma? Do me thonë, nuk ishte befasi kjo për ty të këndosh me dashnje me gjatë. Jo, ishte befasi edhe kur se preqo. Se këtë nuk e këndosh në përë. Me këndu di që anglisht e pregatit që anglisht. Anglisht, bol keni këndu një X Factor anglisht. Ta shofim se si dini ti këndoni këto këngë. Këtu është Mama Factor, apo të ti? Ajde, ke radhën, e disha, më gjeni nati se lëtrimit i ka dalë një këngë që e di sigur që e din shumë mirë. Edhe... Më vjen si me hile, apo t'ja ndrym? Jo. Fati e mësha, jo. Fati, hajpe t'ja ndrym? Jo, frita shë cila. Da, frita shë, shë t'ashen me dasht? Cila? Kjo, kola, jo. E, kola? Hajde. Jo, nuk është fair, nuk është fair, trimi. Se i kemi bo gabim listave, shu që pasi që je... Zgjidhe, bëgjim atë rrata. Unë pe zgjedi, frit. Nuk është e rënd, po është jesh në aty rëstande. Ajo është interesant, se gjithë e dim se si i këndon ti, apo... Vetëm ishalla e dim. Po, kjo është këngë të të varë që në mora ta këndësh. Of, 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 ha. Dim të ekroni, Calca! Nuk e ka këndu asë njerë. Vigi, unë e du. Hajde. Kitin tuj dhe në nëpërcilje të grupit muzikor Dea, Mia Morina dhe Lotrim Zenulau. Mirë se erdhët Mia, mirë se erdhët Lotrim. Se u gjithëm. Besoj se... A ka bujrum? Ka bujrum, kafet i keni gati, mund t'i përzini, mund t'i pini, këshu që... Shpresoj se ju pëlqen atmosfera jonë këtu në studio. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe ju teleshikus të nderum, besoj se më i njihni këto dy faktorat. Nuk do të themo X faktora, për shkak se jeni bëmo faktor. Këto. Lotrim faktori, edhe Mia faktori, të cilët kanë qenë në ngarën e X faktor, ku kanë qenë më të sukseshmit
pa ashtu na keni zdrejt ftajrën. Na keni përfaqësu neve shqiptarëve të Maqedonisë ashtu siç na ka hije se u mora këtë salin. Para se fillojmë bisedën, lutrim edhe mia. Unë do t'i kisha lutë regjisë që t'lidhemi direkt me materialin të cilin e ka pregadit Gen Toska. Edhe sërish kthehemi në studio. Besoj se ju pëlqeu materiali pregatitur nga Gen Toska. Do shte ju... Në këtë mas. A ju në këtë mas. Nostalgjin. Nostalgjin. Më thuni, si po ju ecën puna pas X faktorit? Ja, ladies first. Gentlemen i motrë të dhe. Sin hare e mune. Sin hare e motra. Mirë, ne kemi përmen në gjithë intervjist që X-faktori nga ka ndryshu jetët tona, foli më shumë profesionalisht, gjithashtu edhe në ata anën aspektin tjetër privat, po sidomos në ata anën profesionale, ne më jemi, kanë kalu më 2 vite, dhe në duken si 2 ditë, dhe një kur e kujtoj shumë shpejt, 2 vite, po... 2 vite, po... Mund duken se vjet ishë. Nuk më besot, jo, ishte par vjet, dhe gjatë këtyre 2 ditë, viteve ka ndodhë shumë sende, unë për vete kam marrë pjesë minjerë pas X Faktorit me një festival kënga ime, me këngë nga Briz Musaraj dhe Tex Pandilaqo. Kaloj mirë aty, shkova dhe në gjysë finale. Pastaj mora në top festin e fundit pjesë, me këngë njësoj nga Tu Production, Brizi, dhe Tex Rozana Radi, që Dolini Balaqo e kam shumë për zemë. Për qëtë? Me sigurëja ju reflektu dhe u pëlqy dhe të publiku, normal me aktivitete tjera, duke këndu edhe në për mbramje, edhe kështë. Po ti, Leo? Për veti, unë X-faktorin do e kemë si më jetësor gjatë gjithë jetës, jo vetëm aspektin profesional, po edhe jetësor, privat. Do me thënë, nga ka ndihmu shumë ajo, për ste për mi, ju bëllë mirë e njifni verën se kush është si është, e njifni qëfar energjie, qëfar shkollet tjep, nuk ka nevoj, po edhe publiku e njef jasë dakoni shumë. Sa i përket aspekteve, unë e vazhdova fakultetin, se mbeta një vit pas, edhe si jam marrë shumë me këti aktivitete në për festivale, kështu që kam desh të përfundoj, se një vit e humba, që tash edhe 2-3 vite nuk kam nevoj, se si ti humbi edhe 2 e la krejt pasaj. Ti edhe pse, ndoshta nuk jesh fash në një festival, ti e aktiv me mbramje? Po, me mbramje jam jashtë zakoni shumë, me mbramje jam shqyqyr prej Zotit, jam jashtë zakoni shumë, pëlqen, bëj atmosferë. Pastaj publiki dashur, unë bikmamën e kam motrën ti me dytë, nëse nuk e dini, po shumica e di. Më kanë ndihmuar në gjdo hapin tim, në gjdo hapin e aspektin profesional. Mos më lavdron emisionin timin, mos më lavdron. Jo se të lavdroj, po është e vërtet, edhe kështu që i falenderojmë shumë për gjithë shka. Faleminderit, zemre ime, zemre digut. Pa është edhe unë e kom si Vlad Vogël, po mbi gjitha ne kemi një motër të përbashkët, ajo është Mimoza, ku e cila këto ditë si kam fillu me televizionin më mungon një ashtë mase, unë du të përshëndese dhe të putë fort atë motërën që e du më shumë ti. Leje që është e bukur këshu fizikisht, është e bukur edhe shpirtnish. Mimoza, të dua edhe të putë fort. Okej, tregoni sa jeni dëshpruar nga spektakli. A jeni të dëshpruar apo? Thuni po, unë e kisha vendin deri aty, ku duheshte, apo mendoni se meritoni më lartë? Që është temë komplekse se gjdo kush mendon dështa që meriton ma shumë, ose të pak të mprejt edhe shpreson. Jo që mendon, për vete kam shpresu dhe kam prit, nuk e marë, po jo që kam mendu se meritoj. Po e di që kam punu shumë, dhe jam mundu fort. Unë biletisë edhe gjithë dhe ti keni mbletë vetë. Po, për performatë. Për performatë. Dhe me dhe keni kontribu gjithë, si dhe dukeni për performansën të ujë, për tërat. Në atë moment, ndjehë shikur në atë stres, në atë lodhje, shikur së më duhet edhe kjo plus, po... Kure shëf pastaj? Kure mendoj, mund vje mi që kam... Qënë pjesë e kontribimit, kupton? Edhe mund vjen mirë që kam investu, kam dhënë energji, kam dhënë punë në atë loj spektakli. Dhe kërë mendoj tash bile-bile dhe ajë stresi dhe ato qajt me prej lodhjes dhe njerë, qajsha prej lodhjes, bile dhe ajo i ka pas lezetin e vetë, edhe nga mungon edhe ajo, pa dyshim.
Atëherë momentit u më observa un këtë festival, ndu shpirti, u lodha dhe gjethet i mbledhi. Po ka qenë një performancë shumë e bukur me. Po, e kam favorit. Ka qenë shumë e bukur. Ja ka vlerë që i keni kanë dalë shkretit në personazh, i kanë mbledh këtë gjithku, i kanë rrah. Ja ka vlerë. Ja ka vlerë, padyshim. Padyshim çdo lodhje. Nuk doni ha vaçonte vera ti pastroni pastaj atë gjë. Jo, por ashtu. Jo. Sun qan. Sun qan, po në vërtetë kena sakrifikuar shumë gjëra, po ka dalë diçka e bukur, sepse në njetë për atë gjë dhe luftojmë, sakrifikojmë shumë gjana që dalë diçka e bukur në përfundim. Edhe mendoj se ja ka vlejt qëtash, se i përket t'i përgjigje me dhuna, saj pyetjes dhe shprime. Ka pas minuse, po ka pas aqë shumë plusa, se nuk ka pas vend për ato minusa, në kuptimin dhe me ka pas shumë emocione tjera pozitive, ka pas shumë pun tjera pozitive që i kena haru thjesht ato negativet. Se normal, Bigu, ne vetë nuk jena perfekt, bota ka rena gjana sende, edhe kështu që nuk mund të apresim gjithat perfekcion, po që jena, jam për veti, personalisht jam jesh zakonisht i lumë të që kam marrë. Edhe diçka që në thonë të do të tek vera, është diçka që në moment duket shumë kotë, shumë e vërtet, që suksesion nuk të regohet javët që kemi qenë aty, po është të regu pas asaj. Pas asaj eksperiencë që kemi pa, ju tani... Fitusi edhe ajë tjetëri nuk është se dalon pas asaj, dhe më thëmë... Normalisht, që ajo shdo që është eksperiencë, vetë faktit, dalish në skenë dhe që është gjithat ndryshim, që është kamerat, komunikimin me publikën, a është një eksperiencë e madhe. Bol që e kanë njës të heken ato, ju direkt keni fillu në live, edhe ajo është një eksperiencë shumë e madhe. Kështu që më thuni, vera, si më duket, va kanë ndru edhe emrat juve. Mu po. Do e gjallo, bukuria. Faleminderit. E, kjo është interesante. Kjo është interesante, Leotrimi kur një që ka këndu dilë të kroni caco, edhe pëso i të tovës, një kafe me mamën. Edhe mi e këndu, moj dëshnia, i e me, a i e gjallë. Skura pa prit, no? Po, pa prit. Ju faleminderit shumë. Faleminderit ty. Nuk pa prit shë dëshirë. Që që une mendoj se të dy e këndu në shumë bukur. Kënge, një dhe arto kitje. Faleminderit. Në këtë lojt të dy jemi fitus. Oke. Kemi një lojt tjetër ishala edhe ju e luni si që lojnë e par ashtu më smirti, se kemi një lojt me ushqime, dinin dhe që më e këni ndjek, po kurva nxjerrim ushqimet rinë këngëtarët, si kurse apo artistat më sapirët, si kurse me qenë në restorant pihana. Kështu që edhe këtë javë, nëse nuk e luni lojnë, si duhet unë këtë lojt dhe ta eqë. Edhe pse unë atë lojë jëmë gërët për bukë, e kisha fri për një sekonda. Dhe gjithë për bëfë shajfë, edhe unë e unë. A e në tjërë tjërë. E po, atëherë, diri sa në pregatitin në tavolinën për lojën e tretë, unë dhe bëjka një pytje shpetë e shpetë, përshka këse jashtë po në presin misafir tjerë, kemi misafir shumë interesantë, një misafir vjen nga Stambolli, nga Turqia, ndërse jam më vonë vjen një këngëtar që dhe kështu që kena mu klaqë të këtë, lëmë jonë për veti. A ka mundësi të më tregoni qëfar kontrate keni patur në X-Factor edhe sa është realizuar kontrata? Sa për qenë të biseda të gjithë. Nga aspektim është private edhe spesoj se duhet të regohet. Private? Si, nuk duhet të regohet. Mendoj është... A keni pasur? Kena pas kontrat, për se qka është kruj si... Ka qenë formale. Formale? Formale. A është realizu di shka për kontratës? Kontratë? Apo vetëm fitusi është da është realizu? Jo, unë do të cekë që në kontratë nuk është se janë cekë kushtet për ne, premtime për ne, asë ne për ato. Obligime nuk kemi pas në të dy palet, përveç se në kontratë është cekë që nuk do të aprishim rendi shtëpjak, nuk do të dëmtojmë gjërat, nuk do të kemi kujdese tjere tjere, për jo di shka kontratë për produkcija. Atërë, përveç talenti që keni, mendoni që thashe themet e shpekulimet e mbajnë të gjallë një artist apo një personazh? Absolutisht jo, unë jam shumë. Të gjallë artistin, pa tjetër, po. Leutrimi ka hyë, shumë si të ka kuptu. Jo, Bigu, se edhe njëtën e përdiqme, jo vetëm artistët, po s'mund t'jesh i mirë për krejt. Po që i mirë për krejt, shkove atje ku shkohet për krejt. Zia, ma kuptu të pytjen? Unë po, unë mendoj që... Për të qenë
do me thonë... Për qenë artista, duhet të kesh spekulime, Gjana Sende. Mendoj se ato e mbajnë artistin gjallë, do me thonë... Unë nuk mendesht. Mu habeca ma shumë, që nuk mendesht. Ti mendon se ja. Unë mendoj që për ta mbajt gjallë, unë mendoj që e mbajnë gjallë, por shumë në afat shkurt. Ndërsa artisti, nëse do në tjeti për jeqëm, nuk duhet dë bëj diqka dhe dë veproj dhe dë bëhet artist në basë shpekulimeve dhe nuk duhet dë veproj në atë mënyrë që të ketë shpekulime. Se ka unë është artist që me qëllim krijojnë situata për të folë për to, për kotë. Dhe me të ti je pro? Unë jam kundër asa që duhet të bëm diçka për shpekulime që t'jemi në aktualitet. Trimi ti? Ti me duhet që duhet bëm shpekulime? Normalisht. Po do këtë, ajo është fakt, në diçka e pandryshushme. Po më tregoni edhe si e keni statusin. Fri, Bigi, hiq pa më nëzja. Zemre, Bigit, unë na ose dhe gjitha. Afo moj. Unë dhe shkoj me shkuz dhe t'lipi na ose. Po Mia? Ma sërej. Më shëf njëra, t'i me shëra ja. Dysha të thëmë që për dhe dy fish pun, Bigi, ma. Do me thënë, për ty dhe t'hysh kus. E këna që a vetën e juve. E martova vetën e juve, t'ju martët. Tros një mërë që t'i këna që një jetën, një jetën. Okej, ne, shkojmë. Me njerë me lojën e tretë dhe... Qa po bëjmë? Dheri sa pregatitemi për lojën e tretë, normalisht që jingle, qa tjetër? Pra, jemi pozicionu në lojën e tretën, që tash më kujtu se kam një surpriz për ju dy me njerë në basë kësa. A në pos në alen fytë? Jo, nuk alen fytë. Ju hajeni këtë shpagetat mënyrën sa më të shpejtë, ju lutem lojeni këtë lojë ashtu si duhet, jo si tjerë, se këtë herë dhe të vendosë a të mbaj këtë lojën me shpageta, apo dhe të heqë. Atër keni 90 sekonda, sa ma shpejt, mbush një gojen, pa për ty përgaltit një, si të mytë një, s'kom që ju përgjë. Shkojmë, tre, gati! Bravo, bravo, hajde tempo, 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 tempo! Jam gjekës! Unë nuk hanë gjekës! Në gjekës nuk hanë, ha, ha, ha! Ja, Trimi, bravo, Trimi, Trimi! Bravo, Trimi! Ska me dorë, me goj ha, me dorë mos prek! Ha, Mia, shpejt, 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 u përvlova. U përvlova, u përvlova, u përvlova. Nuk janë djekës. Dhe t'i kom përgatit. A me qëllë mi keni bo? Mia, Mia, shpejt, shpejt, Mia, që shështu, shko, pa për ty, më gëllëti, t'i gëllëti. Sa u bëjmë? Edhe sa sekonda? Edhe 30, a? Edhe 30 sekonda të fundit, vazhdojmë, vazhdojmë. Leo, Leo, Leo. Leo s'ni top bat, kjo ka bo. Ta mbushit të këto atje, bë? Një, ja, fitus është Leo. Edhe sa kemi, edhe sa sekundë. Leo, ka da në... Ka da për mbajte shëgjallë. O për mojë cidja të mbajte. Gati. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Trimi. Trimi! Qo që e krymë? A trimi! Lutem kamera ftyrën e Trimit. Trimit. Trimi o të plas. O, thartina, ne aso në vrytit. Pi gjekësës. Pini ujnë. Buzët shkun. A, me gjekë, ta më nuk oferin. Atër, fitus është kamera. Normalisht që Leo. Leo, kjo u përsi mësafir të radhës. Jo, ma që kom lukëtën. Mos e gjekë. Mbëpë një. Kërë. U doqa. Sa herë e bëtë të fotë? Kuse ti djekë, misafirët djekë e më dhe. Oke, ne pa humë bërko, ju se e një këtu. Oke. Unë kam bëjë një surprizë, edhe është rubrika... Piksiratët. Rubrika piksiratët që e kemi shtu. Dje kemi ndetë... Ujo. Edhe mu vjen mirë që... Leo, Trim Leo.
Jo, Leo, faktikisht, Vera ka qenë kundër Leo. Ka qenë se ka ndash produksioni gjithë Leo, pa jo ka qenë kundër dhe ka thënë Leo Trim. Jo, mund vjen mirë që e ke hapë këtë lloj teme, se nas një intervjist nuk e kanë cek. Pa. Po një një femi edhe pak më herët dhe... Shkoj se vizitësha, kërishim shalo dhe shkim u dhe një qërë, ah, që kërë e të qërë të bo. Por, kështu, ta spjegoj, pa, okay. Fajmë dirë që ma le në apsiren, u thëmë, unë që e Nazmije Morina. Bravo. Audicionin e parë, selektiv, dhe më thënë, pasi këndova këngë, Vera shumë ka, wow, si që është ti me këtë zë, dhe më që si, nuk disha asta mbaj. Shta për që jemi në Vera. Mbaj mikrofonë dhe thëmë, po, Nazmi, edhe që, wow, që është kjo e mërë? Po, më të zbuz pak, Nazmi e Morina. Të zbuz. Si, si, edhe, wow, po si të sirin ty, së si me thënë, si më sirin, së shumë, po, që që shumë. Nazmi. A, urgjent të ndrame, edhe ka një ashtu karakteristikë që në Shqipëri e shumë nuk thënë Nazmije, Sanije, po thënë Nazmija, Sanija me A, zënurën A, në fund, zakonisht, kuptën, edhe, oke, okay, hajta shkurtoj me tre shkronjat e fundit, Mija, ta. Edhe në Mije, Mija, kuptën, edhe në i thëmë, a Vera, po, asë kur së një pësi Mija, e thëtë, po, keqë, në të po kush një pëtyre, e kush një Po mami, babi, okej, okay, më pëlqej, edhe nuk kundër shtova, sa e më tha, edhe në fakt që gjë është e vërtet, dhe më thënë, as Lady Gaga se ka Lady Gaga, as Madonna, Madonna, po as Big Mama se ka Big Mama. Që rëndësi ka, edhe në artistin e përfaqon tjetër çka, jo e emri, edhe e pranova. Po më kalon për shtypje që kur jemi këthy, të foli unë vendin tim, më shumë vetëm kam pipse ke ndru e emri, se sa që më kanë thënë, Urime shumë bukur ke qenë. Që ishin dhe pasum, mirë po mendoj që tash ka kaluar. Nuk e din se shumicën e gjërave apo na për ato lloj spektaklit nuk vendosni ju, po vendos vet produksioni. Kështu që Nazmije ke një shumë bukur, edhe pse Vera apo dikush tjetër në Shqipëri nuk na pëlqejn këngë tajde, emrat tona këtu, po ne i kemi mendoj emrat më shqiptar se në Shqipëri. Ashtë e vërtet. Leotrim. Leotrim e më shqiptar. Atje e ma shumë ka në mërë italian së shqiptar. Mu gjithë se si Mija nuk është dhe një dalim drastik. Kjo është tjesht mendimi im se e di se kretë janë do emra... Klajdi, Majdi... Mirare, figurare. Ne përëmi kemi emër, kemi Petrit, si e kemi mbas, kemi Agron, kemi Arber, kremi Krenar, që janë emër shqip. Kështu që ne dhe të rikëthemi sërish bisedes, po tani të vazhdojmë, ju e dini se keni arte ajo pjesa e lojave, ku do të dëgaroheni ju të dy, kështu që kusha do të fiton, s'kemi hala asgje për të fitu, kështu që sponsor, ju lutem, kontriboni edhe qëllë një ca dhurata gjakë këtune, Apo, nëse s'kemi dhurata javën tjetër, dhe t'kemi kush hupë ndënime, a gje e pëlqejun më shumë. Atërë, shkojmë me jingle dhe rikëthemi në studio. Jemi të dispozicionuar për lojen me kufje, vazhdojmë, Leotrim, ke muzik? Apo, ke muzik, nuk ndigjosh, okej, nuk ndigjon. Atërë, vazhdojmë me një herë mija. Tre shanse ka, nëse tretën herë gabon, më njërë vazhdojnë të lojë dytë. Të lojë dytë, të fjallë e dytë. Këtë lojë e këmë. Filoj? Filo. Qelqë. Shish. Qelqë. Qelqë. Bravo! Një. Au. Au. Gjilë panë. Dupak. Gjilë panë. Shqipat. Shqupak. Shqiptar. Gavi, vazhë të tretën. Shprit. Blis. Shprit. Shpit. Në e panë? Shprit. Shpi. Shpiz. Rrrr. Shprit. Shprit. Shtris, shpish. Bla vendja. Vazhda tjetërën, tjetërën. Aaaaaa. Hajde.
Hajde. Pa, hajde, Mia. Pole. Së në thomë, a i bëgjë që të gjithë e pa. Lezoj mirë. Hajde. Pole. Bëgjë. Ha. Po. Po, ma po. Pole. A të të më nëse thomë, ha? Po. Së në thomë, bëgjë, si e shofë. Ajë një herë. Edhe një herë, e një shanë. Po-le. Po-le. Bravo! Fotele. Fotele. Bravo! Do-lap. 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 Do... Hajde, tu e! Do! Do, Remi! Do, lap! Shkronjën e parë, dhe apë, hape gojë! Do, ha! Hape gojën, dhe, dhe! Do... Do... Lap! Do, lap! Bravo! A kala? Pa... A... Karikuef. Kali. Kali. Karikuef. Karikues. Dysheme. Dyqan. Dysheme. Dyqebe. Dysheme. A e një arë. Dysheme. Te. Dysheme. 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 Ale në dypë. Hajde, shpejt. Ndryqim. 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 Shkronja e pa? Në.